Ku janë këta liderët, figurat e larta politike që ju ka këput koka? Jo, që po, që po thot Krenari që populli pe din. Po gjithë janë aty, te vendi janë. Po, Tërmeti ka nisë më u shkund. Po s'ka... Pasojat. Fundi... Tërmeti në Venezuelë sot. Po u djegën. Kush u dogj? Pas Ardianit. Gjithë? E, bre, Po mirë, na ka thonë Iliri, Iliri vjetër. Ti kimi pas, do prej tyre kanë me qëndru në politikë. Ka, le qëndrojnë sa dojnë, po të djegun. Hajrë, s'ka me pas ky ven. Po thu djegur... Tash, PDK-ja ka hyrë zgjedhjet mbrëmshme me një herë, çe po hyn. Hamza i djegur Abdixhiku? PDK-ja ka hyrë zgjedhjet mbrëmshme me një herë mas zgjedhjeve, edhe ata kanë me zgjedh leadership të ri dikur në fund qëtij viti. LDK-ja që peshojmë që po ndodh. Po Aleanca ka pas sukses në këto zgjedhje se ka ndru liderin. Edhe tash ka me u konsolidu me njerëz të ri në kryesi të re, gjëra tjera. Te Vetëvendosja është Vetëvendosja aty, nuk di, ja kanë mul me diskutu edhe me marrë përgjegjësi për rezultatin. A guxojnë me diskutu, është po, pyetja. Ka dalë dalë për pajtosh me William. Unë kisha pas qef atje me pas llogaridhënie. Unë personalisht. Ha? Se unë nuk ja du të keqen partive politike në Kosovë. Po duhet me pas shumë a shumë llogaridhënie. E atje s'ka. Po. Atje që kjo është. Është e vërtetë që s'ka, Vetëvendosje.